Filmuesi i Shkodranit Gjevahir Sukaj duke gjithnjëdhe me pranë vllaznisë, një gjetë tilla i ka pranuar edhe vetë mbrëmjen e së dielës, teksa ka qenë i ftuar në një nga studio televizive të kryeqytetit, ku ka deklaruar se ka dëshirë ta ndihmojë skuadrën e qytetit të tij në këto momente të vështira që ajo po kalon. Vetë Sukaj ka bërë të ditur se ka dhe një mundësi për t'u larguar jashtë vendit dhe për të do të presë pak ditë, por gjasat janë që me datë 4 janar të jetë në stërvitin me ekipin Shkodran. Shumë prej tifozëve të vllaznisë në fakt janë disi pesimist për këtë lojtar. Forma e tij e kohëve të fundit te Partizani nuk ka bindur shumë dhe kjo mund të jetë një nga arsyet pse klubi i kuq ka vendosur ta lërë të lirë, por ndërkohë trajneri i Blu Vernes Gjoka mendon ndryshe. Ai është shprehur para pak ditësh se me Sukën në skuadër problemet e vllaznisë në sul mund të marrin fund. E përderisa thot trajneri, natyrisht duhet i besojmë. Për më tepër që përpara është periudha për gjetur janarit dhe lojtari mund të marrë formën e duhur shumë shpejt. Skuadra Shkodrane ka pasur probleme të mëdha në gjysmën e parë të sezonit në mbrojtje dhe në sulm. Jo me kod dhe stafi teknik ka kërkuar përforcime në këto dy reparte. Nëse vjen Sukaj është i sigurt se vllaznia nuk do kërkojë personues tjetër dhe vëmendja do përqendrohet pastaj tek mbrojtja ku do kërkon të dy qendrorës. Arsyet e qartë ky repart ka krijuar jo pak probleme duke pësuar shumë gole dhe prandaj duhet ndërtuar nga fillimi. Megjithatë rëndësishme është që në skuadër kanë filluar lëvizjet e para dhe nëse vjen firma Sukaj do ishte lajmi i parë i mirë për tifozët, por sigurisht jo i fundit.